Liga Vllazërore që bashkon dy shtete të ndara historikisht, mirë po që janë i njëjti kombë. Ju përshëndes nga gjyroja e 8 këtu në palesën 13 qershori në kuadrë të Ligës Unike, ylli përballë Vllaznisë. Tashmë Dopse ka ombër topin, Shirko i vëmendshëm në mbrojtjen e perimetrit. Plus një. Në thatësi. Zoni ti duhur, mirë po Kastrati, jo i vëmendshëm për ta pritur atop dhe kundër zbritja shpejt nga skuadra Vllaznis. Bukur të Mosic, dhe në perimetr dhe lëvizja ti për të krijuar hapësirën në korridor, Shirko nga Ballorja. Erion Kastrati, Temorina, fenomenal, asistimi për AJ Sambri. Morina, perfect. I qëndisur aksioni. Duelli interesant me Kastrati, Shestani. Kastrati, hapet për mrekulli, Pepaj. I bukur aksioni. Për balti Shestani. Kërkon në skrinin nga Morina, nuk e merë. Morina nuk dorëzohet. I lirë tashmë Arion Kastrati në catch and shoot. Bum, bum. Tjetër treshe yllit, sëra dhe me titullin Kastrati, super top i vjedhur nga Williams, kombinon me Pepaj. Memçaj, pukur lëviz me një crossover, krijon hapësirën, fantastik Memçaj. Shestani, hapet Memçaj për tre, shanon më në fund Vllaznia. Në qeregën e dytë. Dobs, provon Shanon, plus një, Kastrati në cash and shoot për tre, i pa fat, mirë për AJ Sambri, me ribandin o Vadzev, me autoritet, Morina, hapet për mrekulli Pepaj, në rolling me tabel, sa elegant, Pepaj, astimi për Gjeqaj, provon për tre, e forë gjuajtja, aksionin shpenzuar mirë për meri bandin o Vanzev, Cooper. Të Music, kombinimi me Kastratin. Hape të Music në catch and shoot për tre, Shanon. Asistimi nga Kastrati. Bukur të Morina, rotullohet me tabel. I sakt. Shirko për tre, Shanon. Shirko në balore, nuk ka banë, bum bum nga Henrik Shirko. Butler në step back. Aksioni vazhdanë me pasime, Shala në baseline, bingo. Pasimi fenomenal, topin zjedet jashtë, Shala në sekundat e fundit, nuk realizonë. Si të shtjetë, Ylli arin shënoj fitore që nga minutat e para duke dominuar të sfi 86-67.